Protestat e paralajmëruara por të nisur pandalim që prej shtatorit nga vet Berisha dit pas dite e hap hasapi po ndryshojnë objektivin e tyre. Ishte paralajmëruar si një protest kundër qeverisë Edi Ramës, që Berisha thotë se nuk ja jep të drejtat opozitës, por siç duket me veprimin e Spakut kundër ti dhe familjarëve të ti, edhe objekti protestave ka ndryshuar. Në konferencën e kësaj të mërkurë, Berisha u pyet nëse do të jetë janari, nisi atyre protestave që ai ka thënë se kur do të nisin, do të jenë të qëndrueshme. Berisha nuk e dha një afat, por tha se do të merret ditë pas dite me Spakun. Pasi të binim shqiptarët për gjëmën që ky u bën atyre duke konfiskuar kushtetutën, atëherë do shohin se çfarë rreziku të ndërur. Skapi sot funksionon në mënyrë absolute, identike me hetuesin e sigurimit shtetit. Po pse thoni ju? Më haptas! Dalit e ti nga Silia Blu janë shpeshtuar që prej 21 tetorit, kur Berisha u vendos në hetim për korupcion, ashtu si kundër dhe dhëndri i tij Marber Maltese. Ju edhe u garantoj një gjë këtu. Do mirë vesh dora dorës, ftyrën më të zezë, më të shëmtur, të Skapit dhe të disa përfaqësuesve të drejtësisë së re. Do ndigjoni gjëra që dalin jashtë çdo imagjinate, por do e bëjmë këte sa ta janë shtruar në hanxharët e Edi Ramës. Por andikojnë këto paralajmërime në vetë punën e Spakut. Demokrati Fatbard Kadilli thotë që jo. Nuk e pengon dot, sepse drejtësia që po ndodh në Shqipëri për gjithë ata që na ndjekin është një proces që ka më shumë se një dekadë, që ndodh në të gjithë rajonin tonë. Berisha gjithmonë është shmangur drejtësisë dhe është mbrojtur nën flamurin e Partisë Demokratike. Kjo ka qenë një padrejtësi e madhe që ka bërë Partia Demokratike në çdo lloj sekonde që ka përdorur.